Kryetari i FMR dhe PMNS Ristian Mickoski deklaroi sot se nga 1 koriku qytetarët do të paguajnë çmim më të lartë se 10% të energjisë elektrike. Si arsye për këtë ai ka theksuar se kombinati zehtaro energjetik Manastir nuk gërmon çmimin për shkak të përmbytjeve, çmimin e ndriçimit rrugor dhe prodhim më të ulët të energjisë elektrike. Problemata i suštinska pričina zašto go spomenuam u ličnom konsultuanju. Çështja kryesore dhe thelbësore pse e përmendin ndriçimin rrugor, janë të dhënat e liferuara dje se komuna përmes ndriçimit rrugor kanë harxuar 30 milion denar. Ajo është 1.32% nga energjia e përgjithshme e harxuar për vitin 2021. Matematikisht, është e pamundur që rrymat të shqitohet për 10%, nëse vetëm pjesë e ndriçimit publik është 10 herë më i vogël. Ai tha se sipas raportit të Komisionit Rregullator të Energjetikës në vitin 2021, elektranat e Maqedonisë së Veriut kanë prodhuar 3.17 teravat orë energji elektrike, ndërsa në vitin 2019 4.25 teravat orë. Sipas tij, dallimi në para në prodhimin e rrymës është 250 milion euro. Mickoski tha se problemi i rritjes së çmimeve të rrymës do të zgjidhej nëse vendi prodhon energji elektrike si në vitin 2019, por nga shoqata aksionare, elektranat e Maqedonisë së Veriut kanë reaguar ndaj kësaj duke thënë se prodhojnë energji për qytetarët, përkatësisht për anëvisërit dhe jo për komunat apo keqpërdorimet nga ana e komunave. SHAMV distribuon energji drejt EVN Home sipas çmimit të rregulluar, me qëllim që çmimet e tregut të bursës të mos i godasin qytetarët. Mos njëjë apo qëllimi këtë që Mickoskit janë të papranueshme në këtë shkallë. SHAMV ka të kaluar krizën energjetike me të cilën është të përballë shteti, pa asnjë ditë restriksion të rrymës dhe pa ndërprerje të dërgues, duke investuar në të gjitha forcat dhe me përkrahje të madhe të qeverisë. Ditëve të fundit është paralajmëruar rritje e re e çmimit të energjisë elektrike dhe se nga 1 koriku, çmimi ka mundësi të jetë 10% më i lartë. Si arsye për këtë, kryetari i Komisionit Rregullator ka theksuar keqpërdorimet nga ana e komunave. Sipas tij, komunat për t'i ulur harxhimet për ndriçimin rrugor kanë formuar ndërmarrje publike përmes të cilave kanë paguar çmimin e rrymës si anëvisëri. Me këtë, për 4 muaj kanë bërë harxhim prej mbi 30 milion euro.